Nxënësit e shkollave të mesme, të cilët u shpallën fitues në festivalin teatror për të rinj, u bën bashkë duke sjellë në teatrin Migjeni shfaqjen Epitafi Perikliut në drejtimin e regjisorit Enke Fezollari. Pas shfaqjes, Fezollari tha se kjo pjesë teatrore me të rinjtë e Shkodrës do përfaqësojë Shqipërinë në arenën ndërkombëtare. Një iniciativë e cila krijohet një urë midis, sepse shfaqja do udhëtojë në Korinthos. Kjo shfaqje që është e bazuar tek ligjëratat e Perikleut, është e bazuar dhe ka temën demokraci dhe lidh Shkodrën. Shkodra do prezantojë në një festival shumë të rëndësishëm bashkë me qytetin e Fierit, bashkë me dy qytete italiane në Korinthos në 6 maj. Dhe kjo shfaqje do prezantojë Shqipërinë, por dhe Shkodrën veçanërisht, dhe mua për mua është një sfidë shumë e madhe. Unë besoj që Tirana do të ketë shumë zili, sepse këto punas në Tiranë bëhen, këto shkollat e Shkodrës na mahnitën, e të rinjtë të dhanë të vërtetën e tyre. Drejtoria e teatrit Migjeni Rita Gjeka dhe drejtori artistik Jozef Shiroka shprehen se këta të rinj janë aktorët e ardhshëm. Është krejt ajo linje që ka ndodhur te festivali Youth Festival, që sot kena pa këto fëmijë që janë edhe fituesa të atij festival. Unë jam shumë krenare për ta dhe një mrena veti që një ditë ata kanë me shkel të shkalla, kanë me ardhë në këtë teatr dhe unë mendoj se edhe kanë me punu në këtë teatr. Një vlerë e madhe që të editon gjithë konkursi i shkollave të mesme që është iniciativë për të nxjerrë elementin e ri të aktorëve dhe artistave, pse jo të teatrit edhe të Shkodrës, vazhdon edhe matej me një shfaqje tjetër, pra duke mbledh ato elementat të cilat janë vlerësu me shumë të drejtë. Kjo është një gjaj e cila duhet vazhdojnë, absolutisht. Shpresoj rasteve tjera që nuk duhet nalen, edhe unë mendoj që duhet ketë jo vetëm 1-2, po duhet jenë pa fund. Në shfaqjen Epitafi Perikliut morën pjesë nxënësit Klara Kinaj, Evis Muriqi, Erisona Hoxhaj, Aron Uligaj, Arlind Jetari, Mikea Cargaqja dhe Amelia Krosaj.